Së sot me pandehura, çfar ka rëfyër, si ka rrjedhur videoja? Ajo ka deklaruar në fakt se videon e ka regjistruar pasi vetë me dëshirën e saj, por nuk ka dhënë asnjë informacion të mëtejshëm në lidhje me mënyrën se ku e ka çuar këtë video më pas, nëse ja ka dorëzuar dikujt dhe nëse dikush e ka përdorur për të bërë presion zotit Gjici. Një tjetër detaj që duhet të theksuar, Dafina në fakt është edhe reagimi i avokatës së vajzës që në fund të seancës gjyqësore, ajo deklaroi se i kishte kërkuar prokurorisë së posaçme dhe gjykatës që të shuante masën e sigurisë ndaj Alma Kaçit për faktin se ajo ka një fëmijë 12 vjeç dhe ka dhe nënën e sëmurë dhe është e vetme që punon në atë shtëpi dhe është personi përgjegjës që mban dhe familjen. Por avokatja nuk dha asnjë detaj në lidhje me pra sepse ishte regjistruar kjo video, madje zgjodhi të mos e komentonte fare. E qartë. Pikërisht pra, të ndalemi pak të ky elementi i cili është kjo puna e pikpyetjes. Hetimi i gjithë përfshirës, atë që prekëm, do të bëhet, dhe aty do të dalin nëse ka pasur elementet tjerë, ka pasur personat të cilët e kanë shtyrë, apo ish krye bashkiaku, ka pasur personat të cilët e kanë shantazhuar, apo i kanë kërcënuar me videon për të marrë pagesa. Pra, hetimi gjithë përfshirës, kjo nuk është hetim ka gjithë thjeshtë. Qartë, hetimi nuk është hetim dhe personat të tjerë, po ndërkohë, mendoj, do të shvesh nga përgjësia zotin Gjici, sepse videoja është faktike tashmë. Shikon, nuk flasim që kjo është mangë nga përgjësia. Nuk ka heqje përgjësia këtu. Këtu ka, në qofë se flasim për këtë vepër penale, të ngritur, atërë, kjo vepër penale do prova, do të shkuar deri në fund. Hetimet të cilat bëhen në mënyrë sekrete, në mënyrë të përshpejtuar, duke lokalizuar dhe personat të cilët mendoj që në këtë momente që flasim, janë personat të skeduar tani tashmë, që përmbushin pazën e këti jetimi, mendoj që do dalin e jetimet para prajë. Kështu që ajo pikpyeti ka për të zbardhur, tani deri ku do shkoj kjo zbardhje, kjo është në dëshirën e grupit hetimor. Zotë Kamaj, aktualisht jemi në kushtet, edhe pse fillimisht u mendua se do të arrestohej për shpërdorim detyre apo do të ndiqej penalisht, jemi korrupsion pasiv për zotin Gjici, korrupsion aktiv për vajzën e përfshirë në video skandal. Mendoni se ka vend edhe për ngritjet akuzave të tjera, për shembull filmimi, ndoshta i paligjshëm apo të tjera vepra? Duke ju referuar videos, unë mendoj që janë disa vepra penale që mund ngrihen, por kjo do mbështetur në bazë të fakteve dhe provave që do marri prokuroria në vazhdim. Së pari janë dy elementë që do e dishtoje që kanë dalë në media këtë ditë, që fakti që tenderi ka shkuar në Këshill Bashkiak, pra nga zoti Gjici, ky është element që i rëndon besoj pozitat e zoti Gjici, dhe gjithashtu është dhe fakti që, si që është deklaruar nga mediat, që është ndikuar, pra ka shkuar mesazh ose SMS, të varësit e ti për të ndimuar zonjën me pjesën e tenderit. Pra ta këto janë dy element... Pra mund të fudim e të ndikimi paligjshëm e fjallë. Po ose ushtrimi ndikimi paligjshëm, po mendoj që edhe korupcioni pasiv që ka... mund të përfshi element, sepse do të mund të konsiderohet... Në qofë se kemi të regjistruar dhe të hapur mënyrën e konkurimit ati tenderi, brënda Këshillit Bashkiak, mendoj që do të jemi në një pas tjetër. Në këtë formë besoj duhet jetë.